Përshëndetje meq të kanalit Alba Story. Kjo është një histori e imja personale që më ka ndodhur. Është 100% e vërtetë. Mu desh të ikja për Shkodër që të merja një porosi. Hipa në një takse dhe u nisa për në Shkodër. Bënte një vap e të mërshme, por isha i detyruar të shkoja. Arrita në vend, por niku që duhet të takoja nuk ishte ardhur akoma. I bie telefonit të ti, për deli fikur, u mërzita shumë, s'dija që të bëja e ku të vija. Shikaj rreth e rrotull, dhe vendosa të ulem në një fast food të ha diçka, sepse nuk isha ngrën darkë. Vjen kamarierja të marrë porosin. Unë ngri kokën dhe u shtanga për një herësh. Që të shikoj, para meje del një vajzë me flokë të zinë, me një trup paksa elegant, por me ca forma që të rënqethej mishe. Kishte veshur një këmishë të hollë të te i dokshme. Sa i dukeshen dhe të mrenshmet ngjyrë rozë dhe një minifond i zi. Jangula sytë dhe për një minut mbeta me gojë hapur. Aja e kuptoje që u mahnita prej saj dhe më buzëqeshi aq ëmbël, sa më ngjat mishe. Erdha në vete dhe ja dhash porosin. Ajo u nes drejt banakut, por gjysmën e shikimit e mbajti nga mua. Dhe duke u kthyer, nga banakieri më shkeli syre. Tash më isha në qiellin e shtatë, e humba kontrollin. Ajo më pas më sjell porosin, dhe më përshpëriti në vesh diçka shumë lehtë dhe ëmbël. Por unë isha shushatur dhe nuk mora vesh asgjë, se çfarë më tha. Kështu që porosita dhe diçka për të pirë. Ajo ma sjell pijen, dhe këtë radhë më flet me zë normal, e më thët, për 5 minuta lë turnin. Unë do futem në tualetin e burrave, më thët dhe te eja pas. Nuk u besoja veshëve të ishte e vërtet ajo që tha. Zdija se që të bëja nga gëzime. Isha i nxehur në maksimum. Lokali ishte pothuajse i boshatisur. Dhe ajo u nis për tek tualeti. Unë ndeqja me sy veprimet e saj. E pash që hyre të tualeti i burrave, dhe unë ngrita në këmbë. Trupi po më lëshon të miza. Nisem drejt saj, dhe sa hap derën, ajo më ka për jake.
dhe më tërheq drejt trupit të saj. Mbylli derën me qelës dhe filloje të më lëpinte buzat. Unë ja qova duart të këtë pasmet e rumbullak ata, që i kishte si ta. Ja shtrëngova fort dhe ajo nxori një zë të lehtë. U rrotullua e miktheu të pasme, dhe filloi të vërteste, e i hapi këmbët dhe u përkoj. Unë fillova t'ja ngremi një fundin, duke ja prekur këmbët, derisa arrita tek zogu i saj, që i kishte vajtur temperatura 90 gradë Celsius. Nuk durova ma, ja hoqa dhe këmishën, dhe fillova t'i purth mollat dhe kurrizin e saj. Ngjyra e lëkurës së erët më shtonte më shumë dëshiren. Ja hoqa dhe të mrenshme. Më pas, ja dhash shkopin të malëpinte. Pas i malëpio, dërisa e lagu mi, e ngrita dhe ja futa në zogën e saj, që po i pikon të lëngu. Pastaj, ja fosja e janë zirja me një shpejtësi shumë të madhe, sa ja me një herë bërriti ekstremin. Por unë nuk ndalësha, da jo vetëm dridhej nga kënaqësia që jo fraja. Pas asaj, më pas e ktheva në anën tjetër. E kapa me duar dhe ofrova afër vetës, duke e puthur dhe një kësesht edhe ja shtrëngoja mollat. Ishte aq e ëmbël, sa s'mund të ndaloja, duke e kryer atë punën. Derisa filloi të delte lëngu em i bardhë. Pasi u derdha, u pastrova shpejt dhe ika. Atë natë ndenja të në një hotel, dhe asaj i mora numrin e kontaktit. Dhe sa mbërriti ora vonë, unë e thira. Dhe ajo erdhe tek unë. Ishte rregulluar aq mirë, i bente një erë shumë e mirë. Dhe pa biseduar as 2 minuta, i kërkova të heshte rrobat në sytë mi, që t'i shëja trupin nga dalë dhe të nxehesha. Ndërsa shkopi em, vetëm ngritej e ngritej. Ndihesha mrekullueshëm dhe isha shumë i lumtur me të. Pastaj, nëse doni të ndjekni historitë e tjera, bëjeni subscribe. Faleminderit që ndjekët historinë time deri në fund. Pres komente pozitive nga ju.